besnike. Ua e valbun. Po ku me jetë bra, ka shkuve. Po që e dhe jetë, dhe se pregatit të kafët. E liri, ku me, ku shka e? Po që që tu ashtë, se po do me dalë me shok. Ja, me shfar do me, i lirë. Po e liru. Hadë njerë, hadë që tu. Hadë që tu, hadë. Lirë. Qa mona sa da, qa bëjtja. Sa? A le të zuve, a mësuve, a porrën gjithë ditën në telefon edhe t'ja. E i bëna të tyra të ishta me dojnë se ka me ushtru në futbol dhe në gjami të ishta me shku mësu shkrynjën të kuratë. Qysh? Në gjami? Qka po lyp me shku bratje? Pa di që ishesh një e kje që të merë në qofë. Mos shko me gjithë kanë. Hysen, mos i vërti djallit. Djallit mire ka. Do të më falë, më mësu kuranin, me adit zotit hapë. E jo vetëm me qupesh me dollavere me borxhe. Qysh, jo po mësali mu, qysh mu silë shpeja? A me borxhe, a me dollavere? Qore, shko e luj, po gjami mosu më shko. Shko vish mosu më vanre se e din qatë pre. Hajde, shko. Ka kam qonë të... Po t'ja lem, jash në koridor është, zotit trujt. Sam! Ska kanë dirë për falë me ta? Jo, la dirë ti me ta, se ti e ke marrë kredin e ti mero me veshë. Da në zdi që ka me fa. Ti e ke marrë kredin, mero vesh ti me ta. Hajt, hajt, se po të rrës. Përshëndetje, Isen. Përshëndetje, Ndëru. Përshëndetje. Ju kërkojnë falë, se ndoshtë e ju pëgumë diqka? Jo, jo, absolut. Jemi prej bankës. Po. Kemi artë që ju ta kërinë një obligim. Një vlerë prej 10.000 euro që këni pas një vaqë. Ka ku që si një ardhër të kryu një shërbimet. I keni paguar vetëm disa rata. Ajo që nga ka shtu të artë e ju është pasi që nuk për hapë një asë telefonin. Po shi që telefoni ka diçka defekt dhe të ratë arsye s'ka mund një hapë telefonin, po besoj që që dhe që keni nga bëta regullojnë. Së shumë shumë. Hysen, ne jemi të detyruar nga drejtëria që nëse ju nuk i kryu një borqët, atër, jemi të detyruar të ju dërgojmë të këtë përmbarusi. Jo, mërë qëfar për mbarusit, të manë puna. Kjo punë ka më kryu shumë shpejt. Shpesej që i ka më regullu edhe për këtë punë më sajni mu se unë e kryu. Jusen, shpesej që i në ndjeni, për mbarusi kur të vije, është e përvun dhe gjysma e pasuris konfiskohet. Jo, jo, të manë puna, nuk vjen puna dhere atë. Unë shpesej shumë shpejt që i këtë obligime që i kam, i di edhe dhe t'i kryu shumë shpejt. Regullu edhe pa problem. Në regull, ne e patëm obligim vetëm ma artë ju informojmë. Kështu që ju përshëndesëm. Falënderit, ditën e mirë. Zot mirë, mirë kohë. Hajde, me mirë. Oj, fiznike. Valgun. Por në vizan. O dil për të jashtë me majsetër se po të më shku dikun. Po që më njerë. Po të më shku të ashusen, që ka të nga të bankës? Kena të bankës thanë që si pagun obligimet që e komorë që atë kredin, që atë herë tha, e konfiskojnë pasurinë. E po dalë dhe në shërë të e shokë i jam edhe e kryu këtë punë kësë mërë. Po, të e kom pas tani se më smerë kredi, që atë po do më gjitha shpare, që do mja pa? O, më ke thonë, kryu kjo punë të ashtë, hajtë se unë e di punë të mija, hilë ti meta punë të veta, hilë ti me, asë jam punë për ty këtu. Drego, drego tjede. Sen? O, gjem. Kuje? Sije, zimije, që i ki pun. Po që ka i do të nej? Po dole për pak me punat shokin të mdojnë me taku. E, në regull po, po mdo kështë i shpejt diqka, nuk kok edhe mirë kështo, mu s'ka mdo diqka. O, me të drejten, nuk jam edhe mirë, po që me buj par pune që është si për shpejt me donin e nashtam krym pun, si shokin mu. E, ani mirë, mirë, se shoku i mirë për ditë fështira. Po, po që është të kanë thone të shokin tash. E jam pak përgute me më folë mu se bërë. Anise, anise po të marrë ku, i shalat kërinë punë, si ju ma petë. Ajde, ka dhe mirë. E, një me a gjemë?
Qa bu me atë shokin ta në bekimin bre, qa bu me djallë? Bekimi... Në është që tjenë tërësi mirë, djallë është ma mirë dhe këto ditë besaj që e këthejës, shpejti. Hajde, shqyqyri, inshallah, shpresojmë. Inshallah, ditën e mirë, ditën e mirë, e mirë pofshëm. Ala Dan. Alo, përshëndetje. Ku je bre Jaron jam? Qem Rejan, si vete a i mirë, apo lojë? Qem mirë, si përkallën ti. Ej Dan, kështu, kesh sot e zyra nuk ta kuva të e po ta pak punë për shpejt me ty. Falë i sen, se qka duhet, se ti e din se unë gjithë të punë gjimë kërë e konë. Po, falë ndër për ata dhe thira, nga, kështu puna, bon ka sa djenë konë edhe më kanë thonë që i lonë dhe dhe më ta qumë për embaru se kam një kredi. E nuk jam ka më e paguj se e më ngushtu diqka, e thash drejtu në aty një 5.000 euro si shpejtën të mvy. Që se në qka i ka thu? Po tham 5.000 euro. 5.000 euro si shpejta? Si shpejt, se qashtu punën e kam. Po, ti vash më revisen, po ti vash 5.000 euro. O, Dan, ti mi ke dhon aty, po ashtu kështu më kanë taku mua të pore. Nuk mi ke dhon tuat. Te lom këtë punë, a mi gjon, apo nuk mi gjon? Jo që mi ke posë bërsh, për më kanë taku. Ani, Dan, ani. Apo mi gjonë, aspo mi gjonë, vesh ka shko këtu. Dana, i ki, apo nuk i ki? Jo, nuk i kam. Nëse mi të dhe për zëherë ty. Ani, Dan, falim njështë për te, qitohen për te, se kumë prit. Mo, kur, mos më thënë telefon për kur gjonë. Ku menu që të kam shokt mirë. Ditën e mirë me që i ka shko po shumë. Ah, mërë Dan, se këm pritë që to pejteje, shuk të sudit, s'ko shuk se atë sumejt me i besu kërkujna. Mire ko ajma se një mëjshë. Shëndetje, hadur në dire shonu. Mirë se vjen? Si a gjagje ma e ljubë? Ju shumë, po ku po me një a gjagje ashti? Te një se kam dëgjuar për ty nga shumë vëjta në qytet. Faleminderit, po si e ke emrin gjagjesh? Unë jam Iliri. Iliri, e gëzofsh emrin Iliri. Po që ka mund të ndihmojë në këtë rast? Kam ordhur për t'i kërkuar diso paro, sepse e kam bobën të shtirë në spital. Në spital? Po... Qëfar së mundi ka babajt? Ka posur aksident të rend dhe aja është shumë keq. Është që një këtë shumë të gjatë në spital, diri tash kemi mujtur që ja dole mirë, po tash nuk po mundem. Me vjen keq për babën të ndi lirë. Zotit e shërof sa më shpejt babën të ndi. Falim në lirë, tamin isha Allah. Dhe të lumë ty, një ljallësh e tilë që mund të ndihmoj babës vetë. Falim në lirë. Po atë dojnë shumë para, sot mund të ndihmoj edhe. Ilirë, ja, këtu i ke disa parat. Që mund të ndihmoj unë. E ke nevoj diçka, hajde për së jitë. Faleminderit që ma gjatë jam. Kur gjatë? Ditën e mirë. Hajde, edhe shkojmë. Shkojmë, hipim bakë, hajde.
kim. Merë mirë që me në fund u këthyjet se bashko me djalin shëndeshe mirë. Shumë falimderit, Agim. Allah o të shpërbleft. Po, hajde e pim ka një kafe. Ullu, mrena dhe pim kafe. Falimderit. Jo, mrena nuk po vi, po desha të dhonë një lajmë të mirë. Po, qka është? Një shoki imi e ka një shtëpi në qytet. Po. Dhe mu më ka propozu që mund t'ja qelcat një shokut kush ka nevoj. Dhe unë ka mëndu për ty. Allahu të shpërbleft, unë gëzove me këtë lajmë, shpresoj që nesër do të vijmë atje inshallah. Të poshojmë pak sante edhe nesër jemi atje. Kur jeni më të lirë, mundi me kalu në qytet, e kini gjitha të më afër dhe më mirë. Në regull, shumë falimderit, zotë të shpërbleft. Përshëndet, gjitha të mirë. Kalu shumë. Simi për të mirë. Gëzuar që u kthyem në shtëpi? Po. Je i urritur? Jo. Je më mirë tani? Rec se çel sa tonë i kam. A u lodhe? Jo, mirë. E nisi është shumë mirë dhe është shumë i gëzuar që u kthye në shtëpi. Po shumë mirë. Falënderimet i shkojnë vetëm Zotit që na i mundësoi djalin të vinte me këmbët e veta në shtëpi. Ashtu është më drejt. Tani të hyjmë tash mrena. Edhe rregullohet të gjitha inshallah. Hajde. Pas ka marrë malli të luaj me shuket. Nuk i kam parë pe asoj dite që u rëzuva. E, po e nesë, kime luaj në shala së shpeti, po jo njëherë nuk bënë, se akoma si shëru. Babi, nuk janë të gjithë shuket, vetëm i liri edhe diori, edhe këta. Po mirë, thërë i lirin bisedojnë a pak këtë me. I lirë, diorë! Pas ka urdhe nisë. Pas ka urdhe nisë. Shtë e urdha. Nesa e shërua, urime a qëve kem që u shërua njëse. Falimderit. Urime, nese e shëruar, na ke zuve të gjithve që e këthyër, na ke munguar. Shëqër që i erë dhe njësë mirë. Shumë mirë, ju që ndërëni pak, se edhe njëse edhe atje ju ka përmend kër ishim në shërimin e ti. Ju ka përmend shumë, ju danë shumë. Une e pruna për me nejtë pak me juve më po, ju vazhdani, une këmë shku më. Taku me në shokën ti. Babi, e kam mëjtë të bisedoj me Elinin, se kam parë më ti? Po, me bisedu më unësh, veç me lu më s'luni me ta, pëse tine akoma nuk jeshe ru krejt. Vazhdo një rrinë ne, e unë e përshka jeti. Vazhdo. Ditën e mirë atë që? Ditën e mirë, kalë ofshit mirë. Ju shuk vazhdo një se unë du më najtë me Elisin. Mm-hmm.
që shqim mas operacion të ima mirë. Mirë operacion është e me sukses, por i kam e disa kontrolat e miki këtu në Kosovë. Ani mirë shumë, shqyqyr që jordë e bashku në mesin të tënë, co mërë zëqëm për ty shumë. Me ke munguar shumë në spital. Krejt veçin për ty edhe sovjen e nisin nga Turqia, shqyqyr që i rdhe. Shqyqyr që jam orë tani jemi të gjithë bashkë dhe të luajmë si atëherë. Po, këna me lu. Qysh ke kalu ti këtu? Mirë bre, po boba ka posë aksidente, është i lëndum shumë, e ka lëndu kukën shumë, e ka posë ka najtë spital shumë, ta shu këthypi spitalit, më ka duke me najtë spital me ta. A është ma mirë tani, bobi? Ta është ma mirë, është po jam të shku dhe në gjami, po folna, e jam të lutë për ta në që të ditë. Inshallah, Zotit t'ingën lutjet e tua dhe shërën sa më shpejt babajnë tëndë. Faleminderit, amin inshallah. A shkojnë në gjami? Sëtë nuk mëjë se jam vanu shumë, e më bërtet bobi, veç ne i stërë shkujnë apra. Ok. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا Përshëndetje. O, përshëndetje. Ku jeni? Ilir, Seni. Ka po Seni? Ky është shoku im. Ky është shoku i babit. A, pinja, pinja Ilir, Ilir. Si është baba? A është më mirë? Mirë, është këtu në spitalit, është më mirë. Faleminderit shumë. Mirë shumë, zoti forcu. Shumë mirë ka bë. A Gjagim, e ku më ku pengja këto? A, me Ilirin, nihem me Ilirin edhe po më falë s'kom pyti kujna je Ilir? I Hysenit. I Hysenit. A, shumë mirë. Po, një bobën, një Hysenin. Kë mi ka pasi atë porët për kërë këmë posë bobën spital, ta kësë në këtu? Më falni mu e nesë dhe lirë se edhe më po shkajta holin namazën e shion. Mi përshëndes. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Me mirë që ju poshë dyve. Kalen e mirë. Ditën e mirë.
Të lumshin durë të i grua se me të vërtet Drejka ishte shumë e shishme, në pëlqej të gjithve edhe Agimit ashtu. Ty u krejtë bërë mirë. Po djali ku është? Djali met Elasha tjetë me shok të vetë, vjen pastaj. Po si do bërë ne këtu? Ne nuk njohim asnjë. E di që nuk njohim asnjë, por besoj që me kalimin e kohës rregullohet gjithçka, për shkak se deri se të sa të ambientohemi këtu, edhe besoj që do të rregullohet. Po djali s'ka as shok, asgjë, nuk një njeri. Është problem po, për ne. Nuk ka shok, edhe në, është fillestar këtu në qytet, por besoj që rregullohet për shkak se ne kemi dobi, kemi afër shkollën, i kemi të gjitha këtu afër. Shumë mirë është kjo gjë. Duhet të gjejmë edhe punë, me që jemi në qytet. Po, edhe atë kam menduar se pasi që u kthyem nga Turqia atje, besoj që do të aplikoj në disa vende, pastaj kudo që rregullohet, do të filloj punën. E po mirë, me që ke vendosur që ne të rrim në qytet, u bëftë më mirë, si të doj zoti. Inshallah. Enis, si dole? Mirë, ja babirë dhe se mbejta me i lirë. E po vanove ti, pse u vanove? Unë thash rri pak, nuk thash rri një ka shumë. Në varë. Me i lirën kënejt. Enis, nuk duhet të rrish më jashtë, sepse ti nuk jeshtë rruar akoma. Nuk do luash me shokët ka shumë, se lovesh. E di, mami, po më kishtë e marë mali. Po mirë, të marë mali, po, qëfar bëre me shokët? Luajta dhe folëm. Enis, po ti nejte me atë djallin e Hysenit ati lirin, qa bise dojshet me ta? Me tregoj se baba i ti kishte bërë aksident të rënd. Aksident? Po. Hyseni? Po, ishte, ka qenë në spital, por tani ishte në shtepi, por ishte ape ende në gjendje të rënd. Në gjendje të rënd është Hyseni akoma, ha? O, bobo, gjuna, e shputov të zoti. Inshallah, po... Pa morë parasysh se qëfar këmëshiju është, na do të më shku edhe t'i gjinde mi ofër. Po e marrë në telefon Agimin edhe shpresoj që të shkojmë atje. Po, por e Liri me tregoj sa Agimi kishte edhe në para për t'a shëruar Hysenin. Agimi i ka ndihmu ati? Po. E po nuk e dita, mu nuk ma tha gjatë rrugës. Në regull, po e marrë në telefonën e. Tja Limi mirë me zemër të bardhë. Aleikum selam, Agim. Si je? Që mirë, si je të kemë? O një dhe të mëna? Mirë, elhamdulillah. Që më tregoj për një rast djali jam, e thashtë marrë edhe ti në telefon se Hysenja i këmë shiju im, pas ka bon deshe dhe po kanë gjendje të rompë. A, po, se arrova me treguën ma herët, po, e kishë pas një akcident për gjithë rompë. Po, ashtu më tha edhe kjo, edhe tha se ti i këndi mua të djali ti. Po, në regull, ani po viju në aty takohëm të rruga edhe bisedojmë e shkojmë atje e shohim. Shkojmë të shpia e Hysenit. Po, në tamë disa punë, në regull takohëm atë të rruga për sërë, e shkojmë të vasko. Në regull, hajde shihim, shalë, selamu. Hajde, hajde, hajde. Qërë këta? Do të shkojmë tani po takohëna une me Agimin edhe do të shkojmë të Hysenit. Ju që ndërëni këto, shihemi pas pak. Zotë i qoftë me ty. Amin, edhe një. Jo, ti nuk do dalësh të luash dorish me mami këtu brenda. Sepse i akuma i sënu dhe nuk duhet të dalësh jashtë. Mirë? Brarë. Hysen! Boj se nuk! O, selam aleikum. Aleikum, selam. Këgjet? Hajde. Sa je mirë? Hajde. Nështë të po ju bojnë atë lashe, po atë më qëfë me ordëm i po Hysenin. Hajde. Qëtë që të u mojë? Mm-hmm.
Yusuf janë ardhë Haxhi Agi me Haxhi Bekim. Bekim, a keni ardhë? O, Yusuf, a je mirë? O, që, bre, mirë, se keni ardhë. Shëqër zotit mirë, koke, se koke konë rëzik. O, bre, o, na zë ja ku në këthy shpinë, së është atë... Yusuf, po problem, mëse më në rëzik. A je forcu heq? O, me thonë pu se pas pas me. Shëqër zotit pas karujt, e pas ke pështu për rëzikot ma thonë. O, shëqër, bëmëfshe, bëmëfshe, haj që keni dollë. Po që shini ju, hajni mira që keni punë. Po, po, mirë, mirë. Po që shke puna, që u shërë dhe të kë aksident kës provë? O, ty dhe me t'kallëzu drejt, erdhe një ditë, a thatë bëmë kës që të thera, tha një kredi se ke pagu dhe rota. Ja u puna nervëz, e ju pakirët, e shkuva dhe në shëherë. Tha shë kam të menu që i kam i shëkt mirë vjetër që këmë bësi vardohë një biznesmen, ja ljupa dhe pole. E, a ljupa tha, ja, s'kam, e u buna nervoz, ljupa kjerët me qatë nervoz, i kumroni kamioni, vesh kër e kom po vejtë në spital. Se, në balavë se t'ljodhëm, në shta, jo, s'mu jo. Shkëna kallëzu këtë gjollin, po, në falë. Jo, jo, po fshin hajnë që një dollë, gjollin më të rëgë e tha, ja dy javë në gëmi e kom përbo. O, për që kom bun të ishe, nuk për mërzit, në përbo. Qatë bërë që i pjallon që ti djolli, bëllë rampan. Po, Yusuf. Tërë borqën hishë mu së brëngasë se unë e këmë fulle dhe me agimin, e kena vendosë, unë e këj e krymat borqë, na e paguina. Ti veç shë nëshu? E, o që më shliru të zërët, jo shliru, bre. Uaj, fisnike, bre, shkëpe, na bre me pili, shkëpe. Yusuf, ti përrejsh dirë pa punë. Fisur e ashtë temi morë vetën, e në shovës do të një manë e fërcuhesh. Ua, falem lejës pe juve se pe që ti momenti që të borqë ma jek pe qofë, edhe me dek të shek nuk po mjetë. Ja, ja, shëruhë, shëshalla sa më shpejtë, më su brengasë se kryhet kë punë, edhe shërimi jëtë, edhe borë që e tanë në shëllë. O, falim e njërës, e më më bu halal, bekem të më bu halal se jam në haktonin. Ti e dhe që shumë ku punë për të që atë herë. E për një vetën shumë keqë, e shëllë më ke bu halal se të kumë hinak. Halal e ki katë me katë, heqë vizë është problem. A gjem? Na jemë këshi, jemë për njën e tjetërin, mosë shqetëso për kur që heqë. Jezu, të shumë blehtë. A gjem? Po, falë. Ti më më bu halal. Po burë se aty të kumë hinë hakë, se të kumë thonë mosë shqeqëna për bekimin, e isha kumë gabim krejtë. Po, Isen, halal të kuftë. Po, krejtë njerëz janë gabim qarës, krejtë njerëz gabojnë. Po, matë mirë t'jena ta që i këthejnë, Zotit. E në qëlla, Zotit ju të fërcën, e ti falë gjitha ato, e mërë vetën. Amen, amen, falim njerë, se bom shri hajnë për burra. Isen, Krysoria kishë një djallë shumë të mirë, shëmbullor, edukum, vishë Allah. Për mashallah, jesh edhe në priti mirë, aty të hymi, a jesh shumë i mirë, e pas ke eduku halal të koftë. O, po, bre, po, bre, o, e ka o dëku, e ka o zëtë që tërkosh, se ty be, o, ne i kumhi edhe këti në haks, edhe këti i thesha, mos shka bre në gjamije, mos shka me këta që folën, po, kjo e kesh pas mire, o, ne ja, peshe që kje jetë e shkurtë, da. Po, po, zëti, qënë sebeb, bre, qënë një sebeb që me na uzuë, me na i kalzu dhe sene, kje jetë është ashtu që po, po. Po, po, e shkurt edhe këshilë për ato që i komen. Shumë e vërtit. E ju bufri hajë që një dollë më po, e zëti grubit i shola për të mira e këtej. Amin tonë dhe i shola. Jusen, ne jo me në ardhë dhije se... Po, parim që... Spot mëruj ma shumë as ty, po shë... Jo, bre, po shë i bollë në parim se... Po, më po qefi si... Izen, Izen, Jusen. O, Izen, po qefi... Jo, më suqa, iq më suqa. A, po, s'kine vujme. Kalja është mirë të e zotit një moftë. O, edhe ju vashtë të ditën e mirë, e familje e shumë i ju. Shumë e tjole jam përsil dhe që atë jarë se. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wa la takfurun. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Enis, çfarë ke? Pas gjedulat e marajt pastër. Të dhem dhe do një gjatë, të dhem bin kembët? Jo, po ta dëshirë që të regjistrojnë në shkollë. Po, do të regjistroj, babi. Çka ke kështë u i mërzitur? Disha të shkoj në fshat në vikend. Pse? Më ka morë molli për shukët. Vërtet? Ja do t'i themi babi që të na qoj. Si me ndon t'i themi? Po. Hej, ku jeni mërë jo? Qa po bëni këto biset? Qa po bëni laf pa mu? Po të me momin me dëshirë që të shkoj në fshat në vikend. Do shkoj? Do një me shku në fshat? Po. Në regull, unë juve nuk ja u prishe. Pregatitu ne edhe po shkojnë me ne. A mund të marrë edhe tupin që më ka blerë, a gjakin që e marrë dhërë për Turqisë? Po, merë edhe ato. Hajde, pregatitu ne edhe po njësë me ne. Mas të umim, kur. Po, këtë në ka tënë shumë mirë. U lodhe? Jo. Të dhejmë diqka? Jo, jam shërua dhe jam shumë mirë. Shumë. Pi pak. Të bëf të mirë. Falë. Shqyrë më në fund që Allahu në mundësaj t'jemi rahat në shpinë tonë. Pas gjithë vështërsi e Zote qanë edhe lehtësim. E pas edhe në rastin tonë. E kishim djalin smutë. Kishim sprovat e ndryshme varferi. Kishim edhe komshi që përgojojnë, po ma në fund shëgjur Zoti që Allahu i regulloj të gjitha. Një prindrit më të mirë në botë. Faleminderit, djali jam. Të duam shumë.